ti kënë kaj shpet, duke lënë të fotografuara në kujtesë kujtimet më të bukura. Ndo një herë duke humbur në 4 vitet që shkuan, duke isha dëshirë të përsëritë e qëndrimi imi heshtu në bank, zhurma në oborin e shkollës, busqeshjet, shikimet, dhe shakat pa fund, provimet dhe notat, gjithë shka që tani i përket së kaluarës. Ishte vetëm një natë, një mbrëmje mrekullueshme, e paharruar, ku bukuria shkëlqente në fytyrat e të gjithëve, dhe të gjithë dinin se ajo ishte mbrëmja e fundit që do na bashkonte. Kuj dihet, ndoshta kur të shohim këto imazhe do të jemi sërish së bashku, pa mëri, me nostalgji për të kaluarën. Një batutë do të na bëjë të qeshim, të sy që na mungojnë, të përlotemi. Jo, lamtë mira në kujtime nuk ekziston.